Qyteti i Durësit ka humbur sot një tjetër qytetar të denj. Personifikimi në njëriu të dashur nga të gjithë. Ramazan Beja, ose Gjoda, si që njojnë dhe therasin të gjithë në durës. Mësus i njohur urë dursak dhe njëri shumë dimensional, kam bydhur sëtë sot. Ramazan Beja ka humbur jetë në moshën 86 36 vjeqare. Me humbjen e tij, qyteti i Durrësit ka humbur një intelektual shumë dimensional. Miqt kanë një shok më pak, ndërsa familja humbi njeriu e saj më të dashur. Ramazan Beja lindi në Durrës në 7 janar të vitit 1934 në një familje të njohur tregtarësh, ndërkohë që shumë shpejt ai do të mbështeste arsimin për të bërë Vonë, më vonë mësuesi i dashur nga të gjithë. Por Xhoda një ide për përfshirjen e tij në jetën sportive të qytetit, duke u angazhuar me skuadrën e basketbollit, por dhe si basketbollist që me krijimin e ekipit ton kombëtar, ndërsa do të shfaqë edhe talentin për të shkruar. Ai është autor i disa librave me kujtime histori dhe recesione. I dashur me qytetin, i dashuruar me jetën, Xhoda do të provonte të hidhte emocionet dhe në telajo, duke u veçuar kështu dhe në artin e pikturës. A i do të kujtoj dhe për përfshirjen në strukturat e të sëparës parti opozitare pas viteve 1990 në qytetin e Dursit. Mësu i njohur, ish basketbolisti, një i letrave dhe Dursaku i mirë është baba i dy vajzave dhe disa hergjysh. Televizioni Adrianet ish prengu shëllimet më të sinqerta familjes.